E dashur, Dava, këtë gjë e thatë nga inati, por aman, unë mendoj që duhet i kërkosh një falje publike ish kunatit tënd. Ja kërkoj edhe ulem në gjunë atë pjesë, i kërkoj edhe shpull me mëra, nuk ka problem. Pse e bëre këtë deklaratë kaq të rëndë? Dava, qetësohu, jemi të dyja sot së bashku në këtë live, që ti t'i thuash një më fal, nga mllefi, nga inati, nga akuza që ata të kanë bërë. Ja, kërkoj falje sot e 500 vjet, sot kemi jetën. Unë atij nuk me ja humb gjithçka që ka bo për mu, shumë. Po, këto fjalë që i nxjerri Vera për mu nuk ka asnjë gjë, sinqerisht, në të foli çfarë të dojë, në të bëjë çfarë të dojë, nuk më intereson botë.